Mirë do flasim më gjërështisht për krimin e kësaj strukture të re, ndo që ndë nga inserti bëtë fjalë për një dhomë unike, cilat pritë të bëjë bashkë të gjitha dhomat dhe shoqatat e biznesit që operojnë në vënd, janë diku rreth 180 njësi të tila. Po së qëfarë rëndësi e ka, sa do të shërbej biznesit dhe kush është elbi i ngritjes të kësaj strukturet veçant, kam kënaqësinë të kem sot në studio për diskutuar këtë çështje zotin Agim Rapaj, kryetar i Këshillit Agrobiznesit. Kënaqësi që ju kam në Money Report. Faleminderit për ftesën. Si keni parë ngritjen, po themi, nismën për të ngritur një strukturë unike që bën bashkë të gjitha këto shoqata biznesi? Po, kjo ka qenë një histori e hershme, është nisur një herë dhe ka dështuar si proces, rinisi përsëri me asistencën e Ministrisë për krimin e biznesit, si pronarit dhe krimin e biznesit, është ngritur një grup pune që ka punuar prej disa kohësh, grup teknik, për të adresuar të gjitha problematikat që janë aktualisht dhe që nuk ecin siç duhet. Në parim ne kemi qenë dakord dhe jemi dakord që të ndërtohet një strukturë dhe një mundësi e ndryshe nga çka qenë deri më sot për të mundësuar më shumë asistencë dhe më shumë ndim ndaj bizneseve dhe antarve të dhomave të tregtis në veçanti. Me gjitha të e rëndësishme është që të ndërtojmë një sistem i përshtatëshëm për Shqipërinë, konform kushteve që ne kemi, dhe jo të kopjojmë sisteme nga të tjerët për të cilët ne kemi kopjuar dhe nuk kemi pasur në një rezultat. Pra duhet një sistem i cilë përshtatët biznesit në Shqipëri. Naturisht që jo të gjitha bizneset do të antarësojnë në dhomën, janë antarësuar në dhomën në tregtis, dhe duke apo në shoqatat e tjera, dhe në këtë mënyrë kanë qenë të papërfaqësuara. Ligji tashmë ato i jep një me detyrim një lloj përfaqësimi. Pra dikush që është në biznes dhe është i ndërlidhur në të gjithë rrjetin, në gjithë halkat. Pra flasim vetëm për Tiranën, flasim në të gjithë sistemin në Shqipëri. E bën të mundur tashmë e ndërgjegjëson dhe e detyron që ai të ketë një mënyrë përfaqësimi më solide, më ligjore, të mbështetur nga një ligj. Veç këtu kërkohet tashmë që ky proces të mos krijojë një proces vertikal në mënyrë të tillë që të shtohen kompetencat e ministrive apo e organeve të tjera, institucioneve të tjera publike, në mënyrë që të kondicionojnë veprimtarinë e dhomave tregtisë dhe dhomës ekonomike në veçanti. Ky është parimi i bazë që duhet ruajtur dhe për këtë ne po punojmë me shumë vëmendje, në mënyrë që kjo të mos na ndodhë, të mos parashikohet në ligj, por edhe të mos na ndodhë një fenomen i tillë. Elementi i dytë i rëndësishëm ka të bëjë pastaj me shërbimet që do t'i jap kjo dhomë. Në ligj që janë parashikuar disa, por në mënyrë të përgjithshme, por është e mira që në aktet nënligjore që do dalin, këto shërbime që do t'i jap ekskluzivisht dhoma ekonomike kombëtare, të jenë shërbime të cilat t'i shërbejnë antarësisë në veçanti. Ruhet struktura siç ka qenë edhe dhomave të po, për të ndalur fakt të draftin, nuk bëhet një ndarje që në draftin e hedhur jo, për nuk bëhet. Po parashikohet që në bazë të udhëzimeve që do dalim në pas të ketë dhe një ndarje. Pra, nuk, do të kemi këtë dhomë unike që do të ketë antarët e saj, po do të kemi edhe rajonale në bazë të asaj që do të ndalë përmes udhëzimeve. Pikërisht për këtë, këtu duhet pasur kujdes dhe ne kemi bërë kujdes të madh në mënyrë të tillë që të mos ketë mbivendosje të aktiviteteve, të mos ketë mbivendosje të kompetencave, në mënyrë të tillë që të dy palët, si dhomat rajonale dhe dhoma ekonomike kombëtare, të jenë në bashkëpunim me njëra tjetrën, të jenë komplementare me njëra tjetrën, por jo të dublojnë njëra tjetrën në dhënien e shërbimeve veçanërisht. Ky ligj nga sa që kemi parë deri tani dhe nga drafti që është, nuk prek shoqatat, nuk prek organizimin e vëmendarive jo fitimpruese, siç janë realisht shoqatat, ato do të vazhdojnë të funksionojnë siç kanë funksionuar edhe më përpara. Por përfaqësimi tashmë është i tillë që do të ketë një unifikim të gjithë bizneseve si pas sektorve që ata operojnë. Po me gjithë të ka pasur edhe zëra kundër, po themi, nga shoqata të bizneseve që e kundërshtojnë të nisëm, ka pasur të konkretizuar me një draft. Ka pasur zëra kundër pikërisht nga meraku që të mos zvëndsohen dhe të mos ekskludohen, të mos përfshihen në aktivitete veprimtaria e shoqatave ekzistuese. Shoqatat ekzistuese kanë veprimtarinë e tyre, janë krijuar me një ligj të krijimit të organizatave jo fitimpruese. Ky ligj nuk abrogohet, ky ligj vazhdon të jetë në funksion, por këtu ajo që përsëritëm në fillim është që të forcohet dhe të unifikohet i gjithë biznesin në shkallë vendi dhe përfaqësimi të jetë më ligjor dhe më i mbështetur. Dhe shërbimet të jenë më shumë nga çka kanë qenë deri më sot,
dhe të jenë më konkrete dhe më dobiprurëse për biznesin. E ndihmon biznesin për të adresuar problematikat më konkretisht duke qenë unifikuar në një njësi të vetme? Po besojmë që po, nëse do realizohen këto parime, që institucionet publike do ruajnë statusin e tyre që kanë, dhoma ekonomike do të jetë e pavarur ashtu siç në ligj parashikohet, nëse këto parime rezultojnë dobiprurëse, rezultojnë eficiente në praktik, nuk ka arsye që të mos jetë më dobiprurëse për biznesin, plus pasaj që dhe ne jemi në proces integrimi, dhe në këtë proces integrimi, forma që kemi aktualisht me shumë dhoma, me shumë shoqata, me shumë organizma biznesi, nuk realizon mundësinë e një integrimi të shpejt, dhe si pas kërkesave që ka procesin kërkon edhe bashkimi europian. Nëse referohemi draftit, kemi edhe disa piketa, regjistrimi do tjetë i detyrueshëm, bëhet fjalë për një tarif vjetore 1.000 lek. Modeste, duhet thënë, këtu, për nga këto këtu pikërisht, dhe ndërko për viti i parë do të mbulohet nga bugjeti i shtetit, pra nuk do të ketë, bizneset nuk do të hedhin, po themi, nuk do të kenë kosto. Ne mendojmë që realisht regjistrimi i detyrueshëm dhe bizneset e vogla 1.000 lek nuk është në një shifër që është e papërballueshme nga biznesi, por problemi është që në vijimësi, në këtë periudhën kalimtare duhet pas shumë kujdes në mënyrë të tillë që të bashkëpunohet shumë ngushtë me organet e zgjedhura të dhomave të tregtisë dhe të industrisë në mënyrë të tillë që ato organet e zgjedhura në mënyrë të natyrshme të përfshihen në të gjithë procesin dhe të mos përjashtohen nga ky proces me konceptin që do të ngrinë siç e ka ligji dhe nuk do të funksionojë vetëm një grup pune. Ne mendojmë që është e domosdoshme bashkëpunimi i këtij grupi të punës dhe një vendimarrje konsensuale për gjithë të proces kalimtar që do të kaloj kjo periudhë. Sigurisht drafti të kaloj edhe në Kuvon, ku do të shqyrtohet dhe me grupet e interesit për parë nëse do të ketë edhe ndryshime. Zoti Rapa, ju falenderoj shumë që ishit. Faleminderit ju që naftoni për këtë.